edhe pensionistët janë bërë pjesë e programit elektoral të kandidatit demokrat për Bashkinë e Tiranës Alim Kosova, duke njohur problemin e pensioneve të vogla gjatë një takimi në njësinë numër 5 në kryeqytet. Kosova ka premtuar lehtësira për këtë shtres brenda mundësive që ka Bashkia e Tiranës. Ne po studiojmë një mundësi se si këto ilaçe ju vinë në shtëpi dhe mos detyrojnë ju që të dini orë pa orë, kohë pa kohë për të marrë një shërbim që ne gjithë do ta mendojmë si ai do t'ju vijë juve në shtëpi. Por doktor Kosova ka prekur edhe problemin e bashkëtesës në komunitet duke premtuar administrator për pallatet. Çka ka qenë letër, kur e kam kuptuar që është për të mirën e qytetarëve, atë letër e kam bërë realitet. Ky është problemi në Shqipëri. Në qoftë se shikon, kur të prezantojnë programe, ti thu sa shumë kemi hec. Kur vjen problemi për ta bërë realitet, aty ngec pasaj. Ne kemi këtë si pikë synim, që të ketë një administrator, ndosha jo për çdo shkallë se është e tepër, por për një grup pallati të caktuar. Kosova ka premtuar sërish ulje taksash për qytetarët me paga e pensione të ulta, por edhe për bizneset në mënyrë që të hapen vende të reja pune.